arkadaş Miller. Hey, Josh. Look, one brother, Fallon Miller, eh? Fallon Miller. Fallon Miller, Josh. But you, Nukam. Skadja. Zdaj mari marmikut. Zdaj mari me dhe pushken edhe shpirtin. Shumë mirë. Edhe pushken ti me armikut ja kam marrë. Me thanë të drejtën vjen. Kesi nuk kam për ju. Pa s'ka gjem, Arbat, edhe një pushë nga mja thonë. Pa semrat nga duhen, se pushë këtë gjemën këllaj. Pastaj mos e lekullen pa krishma. Bukur folle. Atëhere pa përshmetim. Po këthejmë në qetë balë lartë pas. Me tre së kone, Arbat. E ju pa. Ajtë të të tjerë do të vinë pas tyre. Se tani edhe këto male po mbushen me partizan. Gjerman po ngjiten edhe në këto anbat. Janë shumë dhe me armë të forta. Gjithmonë ja kemi vu pushkën e armikut në këtë male orbir, por pak kemi fituar. Pak sa i rallë, si me lënë. Po tre djelën të mi dhe nipi janë përgjigja. Ashtu. Po mërë, po. Do të fitoj. Ashtu. Po, bat, do të fitoj. Tani do i laj hesapet me leja i katri bajraktari. Edhe mos harroba. Tani e kryetari këshillit antifashist. Kryetari asaj bërthame që nesër do të qe lullën e pushtetit tonë. Fugarenjve, malësorët dhe të zjodët. Pra do të ke shumë punë edhe shumë të lashe. Të lashe, fe? Po, bat. Po, familia jonë u armisua për vdekje me bajraktarin. A që më te për tani që deklarove në mledhje që motrën tonë, Gjigjen, nuk do të që shkur nusën shtëpine një njëriut që ka vën pushkën vatanit. Ku e ke fjallin, a? Bajraktarit që ka prer njëri rrugën të tani. Ku e ka dasht puna dhe ja kemi prer? E ti, Morbas, por jo për pushtet. E kemi pranuar pushtetin e ti, brez pas brezit. Veç ne, partizanës që njohëm atë. Partia komuniste shqiptare, bas. Bajraktari për të një muar Gjermanin do të përfiqe që frizoj zakoni dhe kanun, po do të njallë edhe vlavrasin. Pra kujdes? Shumë kshila po mje po birë. Më falë, e di që jam i të birës, më takon t'jap kshila, por lufta nga kam suar shumë gjera batë. E shë, ajo t'kam suar edhe ullësin. Rua ju. Po të i rujt armët kanë ngellë në krem kuva tonë a mërë virë. Po, po, veç një pushk nuk ruan gjatë. Batë. Po të vijë dhe gjizha me nërë. Rukë të marë të rima. Luftoni mirë. Një gjoni me atë urtit që thonë dhe që urdhërojnë. Mos i të rëdhoni plumbit. Po që funa për ta marë, ta merë një atër. Ose në balë, ose në gjoks. Vetë ma të e marën të rima. Për ndryshe po e mojt mas shpinë e ta dini mirë sa ty do t'ju letë qëndroni. Po nuk kemi pjallë të i dhotërin. Ta shti provohet pjalla jonë me i pisnike. Se dhe hekurin zjarë shie se sa vlenë. Bac! As një fjallë për gjithën. Jetën e nërin e saj këtu ka kushe më prënë. Kur t'jeni balë për balë me Gjermanë, e më prënë ju. Ta shti shkojmë se përvojnë. Hajtë. Ram! Urdone! Si po i gjishtu? Pse kam haruar gjë? A qafo e gru? Kjerën e parë kur dolen malat dore nuk ja dhe. Mërë. Mi gjomurë. A nuk po sjellin zakone tjera, partizan? Zakone të mira? Për qafoj e ramë, ke jetën me te. Edhe foli, foli me zantë lartë. Ta dëgjojmë edhe ne edhe fëmijë. E di që e ketë vështirë. Por mos u mërzit. Për ju kemi dalë, partizan. Për fëmijët, për gjithë malësinë. Që kur të kthehemi të shohim ditë edhe më të mira. Gjithë së bashku. Kështu thot partia, jo nuk gabon. Kujdesu për fëmijët. Mi duaj dhe dëgjoj e fjallën e frimëve. Njashtu si që ke vepruar deri tashti. Edhe unë t'jap fjallën se do të kthehemi. E ju bëhuni fëmijë të mirë, e? Kaqme, nuk gjej fjallë tjetër. Lungu e dhe kaq mjaftën. Se i ke vran vetull ato i zotë i shtëpisë. Mos fola gjë nga gabim. Ja, ma ja, nuk gabove, po se që më hyri diska në sy dhe mos ma veni re. Falem nërës, ma bane qefin. Nuk mjafton t'i eshi urtë e trim. Kur e daska t'i eshe dhe i dasur. Atëherë nisemi. Po, po ju përsjallin deri të shteku. Ha, o shpem.
Urdronën. Rrugë të mbarë të pas, nëna. Ta manë pati, sanë. Ma shukoni, baba gjyshë. Uf, ty të pasha. Hajtë, hajtë. Gjyshë, bërë pashë. Hajtë, bërë pashë. Hajtë, bërë pashë. Urdo, pashë. A ke kujdes shkanin të ashtë i vogën, he? Mos ki i dërë kujdes e mund, për e... Për e tim një mentuj për të shkatë. Do të kisetoj me komisarit. Një tukë, një tukë. Ma të mërzit gjithë, se pasha bukin do t'ja mushi me anë e në batëve të marrë dhe gjy partizane. Ulema. Miro pak. Hajtë shkoni prije të ashtë i se do qoni i rëzë të qoni batin. Hajtë shkoni. Shkoni si pa të themë. Në në prive pasë. Jo të rishë pas shkosh me tjetë. Në prive pasë. Shkosh me tjetë në përë. Hajtë të asmi mi pasë pala. Ba me jo dhe të shka baba. Miro. Bas mi urë dhe ta në gjoshin. Një ma të ku prallën me gjithë. Shkune dhe ta. Se që kam një boshla këtu mramë, po mos o mërzit, mëjnusë. E, po kam një sloqke në zemrës, mëjgjitë. Po mos o me ndo skeqë, mëjnusë, ka ta do të krejnë. Po ti ajte në nënë të e kohë që ndrojë. Po, po, do të krejnë. Në në tonë të kakush. Si është ju rame të më përqafuje? Pa e di se mu ba qefi si kur u lecova pak. Sa durin ju me rame. Jo në gjoj sa herë që jeni vetëm për vetëm. Qesh një deri vonë të bisedë. Ashtu ashtu në kam pasë fatë me të. Edhe mu për veti nuk më një ozë më rëngeqë. Po për fatin tonë e kanë dorë tjertë. Prindri ta. Po partizanët luftojnë edhe për ne. Po ma e zesë luftojnë edhe për ne. Po arën se bajraktari ashtë në gjallë ka pagu pare për ty. Na dime nuse. I biri ka marrë grada për Gjermanëve. E ka pardisë, tash në përkatun me automatik Gjermani. Ka bu dhe sa hapdoret. Të thash se ka pagu pare për ty. Ai paret nuk i jelën lumë se i digjet shpirti për ta. Po bace e prishit e jesën ku van burrash. Këtu është e keqja pra. Se nesër më të fidoj edhe pushka. Ke frikë nëse? Kam frikë që i qëpa. Kam frikë për ty, për të tjertë. Nuk një shtegje dhe si jam ishë. Pra ne po të them kiku i desër uju. Mendonë se mbret që shka mund të fritet për ti. Kurse partizanët do t'ja presin kokën. Moj nëse po t'ja një gjove ramë si fogë. Dere sa shforin Gjermanin, po dere atëherë? Dere atëherë do t'ja presin kratë ne. Pra në shnuse. Se ta mshejoj, zoti shpis. Tremen po. Gru jam në antre fmish, nuk du të shof keqë. Edhe gjigjën e kam si vajzën time. Ku e ke fjallë? Nuk ashtë keqë të ruesh nga i keqë i bacë. Bajraktari ashtë bish për ne në këto anë. E ne zbashku do të ruhemi. Po gjigjën ma mirë ta njësë që partizane me tjerë. E më nëva gjatë këtë kunë. Gjigja do të dalë partizane ku t'i viko. Bajraktari nuk më nën shumë. Edhe dorën e ka gjatë. Po më në gjove mu, vajzën, nusën e fëmijë, i lankon prej krej. Le të shfryjnë të këne i pleshë bajraktari. Të largoj familjen në Afrika bajraktarit? Kore për gjallë mëj, mua më zgjodhen kryetar këshillit nacional shërimtarës, ti bashkoj malëtor. Tini mëj, tu hapi syrët me Sadi dhe mumën, që lufta partizanet këtë mështetja dhe në katundin tonë. Me im duhet, nusja, vajza, ti, po mëj edhe ti, pun duhet ju kem kratë në limonit. Po t'jem s'kuan t'luftojnë. Po dhe këtu luftesht, bile e madhe. He, pse nuk më përgjigje? Nuk di që të thëmë. Nusja ka fëmi, fëmi t'janë tanë. Mirë, moj, mirë. Deshi, le shkojnë? Jo, be, pas, askun nuk do të shkoj këtu me ju, do të ri. Oh, ty të pas, të pas, të pas. Po në të gjitha ua kam nevojnë. Kështu pra, të mos arrojmë të këna parama.
Nga fjalët e tia, gjithse i cilit nxjerr detyrat e veta. Unë po mendojmë për të mirën, eh? Kush do t'i qojë nesër dhjetë një grajë? Po i bashkojmë me Selimin. Selimi tash vonë, tash kemi t'i qojë fjalë. Mirë, atëherë, po i nxjerron veç? Po dhjetë dun kam të forta më re plak. Forta e kam më e plak, forta. Mirë, po shkoj nesër unë. Ja, ja, gjithë të shkojon. Po pëse më nuk, se ke frikë se më gjenë gjatë? Po tja, kem lavi me gratë e vajzët e gjithë. Tja, i ke që fjallë atë të frisim. Kurse unë bacë nuk kam punë, po marë djallin e vogël e shkoj, si të të? Mirë, veç ata baktia, i keni ratu. Pa i ratu, i tashti. Hajë. Mam, jam një, o, mjërë se vjenë të lim, am duket pas ka marrë vërë. Jo, mërë, ka në atë bëllë. Po, po, një të ashtaj për tëve. Ma he burë, pata tjertë me këti nisi, unë me nova shkojshin me rame. Sa vetë dërë, prej tri lagjeve, tëtë vetë, o, po. E për hetë më shkoj. Po, pse? Gjermani e kaloj qafën e kaprollit, atë qafë ku dikur partizant i patën shpartaluar italian. Dhe së shpeti mund i kemi këtu. Këtu në katunë? Po, në katunin tonë. Rama mi la porosit e komisarit file për me për këtë punë. Po si he burri dhe unë. Po si ta them Marcelin. Po he? Po e zëmë se i këtu kemi partizant. Po? Ku është e këtu? Gjermani. Nësa e këtu guri pa. Ku jam unë ka tunë dhe jonë? Taman mu. Pra, Gjermani të përpiqet të kaloj kuën e parë, ka tunë dhe në tonë t'i dalë mas krave partizanëve. Pra, po të arrim ne 100 vetë këtu të guri parë, nuk e lem Gjermani të kalojnë, mërë topat e mërtajet nuk e hynë punë. Hmm? Buko, e? Eh? Ema? A pe e mërë vesh? Po mërë batë, po. Këte e mërë veshë. Për më vjenë që di njësë. Pse kanë qëtë Gjerman këtë shtek ka gjatë e nuk i binë për shkurt luginë? Si nuk e mërë vesh mërë selin. Po Gjermani dënë t'i dalë ma shpilët partizanëve, se balë për balë nuk jaman. Nuk jaman. O batë, ta shti sa po më thamë se dhe bajraktari ka arë një mikë prej qytetit. E kush ishte? Nuk e di. Du ta marrë në vesh patje dhe kush eshte, pse ka arëse, mirë. Heu, po kjo. Si shka i ka nëllë nusës. Shpejt, dhe di kush jash. Shpejt një selim. Dhejnë më rëse në grabitën. Qëfar më njësë? Vakti i në grabitën. Po ne, si nuk një gjumë gjë. E pra ishin shumë. A njo se njëri. Qo se në prensë. Me te jam përfyt, që i këtë sokë, lësha mbi ati. Po dini mërse në koritën. Mosu mërzit, majnose, mosu mërzit se nuk ka asë një kori këtu. Ti the se ishin shumë, po? Po. Po tjetër njëri njofte? Dervishit. Djali i bajraktari. Shante këshidhe në antifashist. Shante dhe gjigjen me fjallë turqa. Qetësohu, nëse, qetësohu. Do t'i regullojmë ne këto punë. Si, ma. Atë ju dalim prit me njërzit tonë. E përse? Se morën baktit e mija, pa një këtë dënë selim që nëzi fushkën i fajë dhe të përqatë nasional qëllimtarja. Jo, selim, jo, ne mund t'i kapim cupat e bajraktarit, por nuk duhet bim kurthën e ti. Pra, nuk e kam halën të baktit e mija, jo. Po funi ata për t'i zëvëndsoj një për o gjakë, por asë këtë nuk e kërkoj. Grabitja baktive ashtë i shumë i fari i vjeshtet, prej që tërgatën më rapa. Këtë të drejtë. Shumë të drejtë. Bajraktari në vend për para të zjarësh. Ose t'i vend pushkën ose t'heshtin. Të dy e i pret me këzim. Po të kësas pushka fillon dhe adrasja. I lecojmë rrugën Gjermanve dhe rezikojmë partizant. Kurse po t'heshtin a i do t'gardisë dhe bakti tjera. Por as njera tjeta nuk duhet në si fajnë. Dijoni, po t'arrim që t'i vini malëcot se bakti t'i grabiti bajraktari, ne do t'fitojmë shumë ma depër. Shkojmë se li. Thank you.
vën të presin. U shë di që pralisa i rëshiti i gjoka një. Po pse nuk thirë dhe ty? Je në grada, pra. Nuk kam nevojë të më thrasë kush mua, se jam zot i vetes. Po të rjellë gjak prapa jo faqë, jam loja me rupë se ta shekë kusha është marrë. Ndjek, si dreshim, ndjek. Po dala, një grua të bërë është. Nuk e pesi mu hovë, që ndrove pas murit i pat shihnje. Po grua ishte, grua të sakatoj e të bërë i për faqët zezë. Po dali, tullës i barakdari. Ja tjetë harapi i Shkodrës. Të në gjatë tjetë, o bajraktar? Jeni, o jetë jetë. Pashtë me bajraktar si e dhimri. A t'lodhi rruga, hara? Rruga shumë ka lejë. Kus është kë njeri, mërë, ba? Ka një sahat që ka arve një fjalgoje me këndze ka folë. Ka zanë qoshën e votrës bashkë si me qenë shpitve. Se nuk erdhe në dhomen ti me fillë. Ti e di në rrugën. Kto? Mërlita. Shtrella kemi asaj Shkodër. Apo i bisedoj ma vonë. Na shtru një rapi. Si urdhona bajraktar. Nuk është po e për aki, o bajraktar. Kush është kënjëri, gjonëm që i flet me kash të mena? Kë është i të birë? Dervishi. Me erdi me grada. E, pëse i mori atë grada? Ma mire dinti ju vetë jallat. Kush mërë? Pa për i këti i paskam? Kusho, dervishi. Kusho e një gjonë. Qit një gjojë mërë babë, pusho, thotë. Po kush jetë ti, gjonë? Nga në mbive këtu ti. Heshtë. Që paske sot është? Qka në ullë? A u formu këshili antifashist këtu? Po, u formu. Po pëse pyjët atërë se qëkam? E qëdën me tepër? Pa për këtë i paske thërë të uturit tja? Po këtë që nga lje për gjebesë a zërë? Kapu! Bab! Iqe! Iqe dhe iqe që dhe mi babe! Pëse më fyën, prase, nuk jam më i vogël tani. Pëse e lyve? Tjap një porosi. Dhe gjoni dhe ju tjerë. Falë bërë këtarë. Ure vedore në bërët në zire të shkretë e qëllot. Për në ryshe hu dhe në ple fushken e vishë gjubletet. Se burë nuk e ma. Kështu kanë vepru trimat e kësaj kullë të ashtë vëtë bërë. Kush je, mërë, ti që ke ka që fuqi të ki matë. Harap më thonë, Emri. Asë gjë nuk jam. Me gjithë se u bëra fjalë mirë për ty me dhanë grada sepse diçka kam. I ke nga begu, me gjithë se nuk po bënë punë me ta. Jam njëtë zotë i jetën. I thuj se këtu jam unë bajraktar. A thua? Nuk del bajraku për i kësaj kur. Po kula mund shemet ose mund digjet, e bajraku nge ilmrena zvlen mua me lidha shu shkurt. Se e letë formuat këshili i tyre. Nuk mujt ata male. Po mirë, a ke vrejt që bënd tani këtë këshili, cili u zgjot kryetar? Shili me thonë drejtën ka ba punë. E shikon? Ndërsoj dë birë zbinë gradat në përferra. Nuk kam najtë urë kryqë edhe unë. Që ke e faqa ashtu? E kam gërvish një ferë. E shikon? Me ferra kanë punë trimat e tu. Shishi dreqi, i dil ka punë edhe faqen time të akti. Vazhdo bajraktar. Së të erdi reshiti nga gjetaj. A tje e kanë qendrën e ta. Pol, të regoj që më thërë. Kanë dërguar partizan qëtë. Partizan të janë djeni i të lëvizjes forcave Gjermane në qafën e Brellit dhe të t'i presin Buzdrinit. Le t'i presin e di këte. Kanë që uroj edhe në gurt bardhë. Po është vetëm njërëzit e tu. I që unë sande që ashtë djelë të armatosën. Qëndrojnë brinë tëndëve, drallin duhan kutinit njëri tjetërit, bëjnë ku vene. Sa bukur, bëjnë duhan kutinë njëri tjetërit bashkë si vlezër. Pa prite kur të bëjnë për vete dhe njërzit e tu. Kam djemë të mi atje nesër do të qkoj edhe unë. Vazhdo.
Sot dërgun edhe dy mushka me buke flaska të tjera për partizan. Po pas kanë kryetarë të fortë ata? Sheni se do të më paguaj shtrejt që besa zotë. Pas ka shkel në kalë, otrim. Po cili na qenë ka kryetari, pra? Baca i gjetajve. Tre djelën dhe të një pini nisi partizan. Ka të antarë, Solin, Selimin edhe Idrizin. Edhe e bia punën me gratë. U flet për luftën, bën panela, qarape. Ka dosh me dalë partizane, këti me dhimi a prap. Pa, si e bushtra. Baca i gjetajve të burri urti, ja kam dëgjuar zërin. O, Kadrin, mos është ai që... Tërfrojnë kuvem, hodhi falë. E qëta se duhet di, nuk duhen gjafë unë tonë aty. Dervish! Vazhdo, bajraktar. Shpi e forë, tashë. Edhe bata dhe trim nuk e qithu. Pra me e deshta miqësin me të edhe ja gjumë në vajzën bërtnanë. Ma këthëu fjallën ku vëm për të zezë tijën. Nuk që i tha vajzë gjadë në të shpi. Ani mor baba, ani. Paj do të fjallë të vdekur. Pa që të duhet e vdekur? Të vdekur atë nuk fjallën. Po ti njëri i ja, po gjarëpër. E si e priti ku vëmë? A ka që ma njofin huvin, heshtet. Disa e pëlqyjnë. Me sa shohun, aj nuk etën me zakon. Aj me këte dëndë thotë të nuk jeme ati i parë, se është aji i parë. Përve që ke thjesën që buka ke bërë gjatë jetër o Kadri? Gjeja, më e rova të them se baca ka dhe në urdhën që të vzohen gjithë baktit e gjetajve të qojnë stane me që banë të armatosë. Po pse pas ka bërë që? Nuk e di. Gjeja, më urem gjitha baktit bacës. Pse bërë që? E me rrvet me mëmë, e nga smova që të pëfrujë. Po të vepron të e digjë një mrenë me gjithërëpë. Po të heshtë, që jam ljallë gjithë gjanë e gjallë gjithajve. Po këte që pas ka bërë aja, ke marrë me mendi. Këte nuk ma mori me mja. Do të ke mësu partizëmës. Ha, dash kanë t'i shkëtojnë prej nesh duke imbajtur me gjithë në stanët. Fukuri, fukuri, i pas kanë grumulluar të gjitha. Ta shti kemi godin, në pas kanë lësuar punë. Na, pas zotën jetë urdhë për e kërë. Qafet, jetë urdhë për e kërë. Edhe, jep urdhër, pëse si jep urdhër, e? Ne i kanë prej kratë qësë. Da është këtë nërëzë shtonë bajrakun funër me e, edhe ata që janë me mund. Si u gabit ka baktia një fshatit tonë, a e dinë se vinë në nëjzin mërëm. E ku shbatë, a? Ka të unë i flash, nuk e kopëtën të kopu. Që të i gabit baktit batës, nuk u zënë kusë në avenë fajnë, se nuk kanë fakë. Edhe ne e faqin heshtin. E dinë se në mes dy shpive pa krisë e keqja. Po fshati nuk sëlmohë. Ani mërë, babë. Ani po më nërse Gjermanin. Ja u mërë Gjermani baktin atyne. Oj, prit ka të rrët shkur të pa mend këtë djallit. O, ka të rrë bajraktari. Ty, ma pa, përç kë njëri i thash. Eshtë, pash zotin këse nga të më. Gjermani orë që ka halët e ti. Ne kemi tonat. Nuk dënë ferran e përkem. Ose nena duhet populli. Ne duhet jemi të përgatitur që kur të largohet Gjermani, ai do të largohet shpejt. Ne duhet dalim i ujshim me parë. Dhe të ne dëgjoni këtu. Hapni vesh të dëgjoni mirë se unë nesë riki e punën do të kryni, jo. Se pari, shili antifashist nuk duhet lëndë rritet. Kur dhe vi Gjermani këtë i rrugën duhet të gjajt hapur. Edhe ty dërvish të akon tja pastrash. Për nërysh a ju shfaros nga faqja lëut që të gjillet. Se fome, atë kryetarin e këshillit, bacën e gjetajve, atë bacën e gjetajve të atë duhe që... Këto më ke armik. Se më deshtë. Ti? Për këtë qilur, babë dhe zotit që nga me ne. Po kjo erdi si cjafi të kasafi, bre. Ty është kure pas e këthy kullin kasaf hanë, bajraktar. Po e njëri ju ka jere dhe mahitin. Nuk i vjetrej. Po që është kur flit kanë bedelat në kullin të në, o Kadri? Nuk ju prashneta sepse po bisedonit për mua.
Me gjithate, pushken e vajën gorë si mas zakonit. Ullu. Shtu e kanë këto punë, Rashid. Në shpit bajraktarit duhet ullesh ku caktonej. Se kjarë. Bisedojmë. Si kjo? Si kryetari Këshillit Nacional Shërimtar Katunit. Ashtu u thua jo, kryetar. Po prandaj nuk lehen qenë të bajraktarit. Drillej, sinore, nga kutia ime, bajraktar. Unë rëj, sinore, me miqte, jë masakritar, si thuti që jasë i njofë, as du që janë i që jemri. Do t'kisha ardhë, si mikë, por mi zurët gjitha shtigjet. Jo ku, më kja ka dhënë shtigjet miqve që ju sashtë për ju. Jo ku, likat për lyra, murët. Kus, murët? Për shoj fjallë që nëzore nga goja, gjej venin se i cilës për mas dashtua gjej në venin të tjërë. Bisedoj njëherë për punë të katonit, dhe mënej po deshte për esapet tona. Fash, ka marrë për punë. Për shoj fjallë që nëzore nga goja. Mirë. Pse mi grabit e baktit? Qëfarë? Për cilat bakti e ke fjallë? Ata që më vollën trejma tu. Bajraktar Kadris nuk është mirë që të ngelesh në qafkot. Se ai nuk e barë fjallën e rëndë dhe pastaj nizët shërri. Kres përgjigje prej të jetë, bajraktar. Anjeve s'ka pëtë amiku. Unë kam mjavë baktije nuk ka lakmu për syni për gjane tjetër. A shma atë e për, ha, tua. Provoje. Provoje, mose, për këtë besën e Zotit i gjallë të mdej nuk delë. Dërvish, lene të gjallë. Osa ashtë ashtë i urë sa me nga provu. Njëhë mirë. Nuk desha të filloj kështu, por masi e kërkon. Këto lërata në faqe të rimi jyti ka nga anusja e ramës. Urë se këtë shamio qosja i prengë stacion për shesh. Një pja gru sta qepin, gjina të shkoj dam shamia re. Po i pas këtë pohajrë, djemë të ka drejt. Të ka qa fytkan me gratë. Po mishin e s'qapi tim të komonës, dashke të shtrosh vijgjve për darkol, bajraktar. Po s'paku të komonin, bre. Komonit mos e kishe varë në murë. Ti e din fort mirë se gjdo komonë, kam njërë një të slotit në tërë. Qëfar i thua kësaj? Nese, fash nuk ka marrë për këte, por vetëm për punë. E pra, asu nuk e një këshilin të ujë. E një popullë, ku vene i tim zgjodhe i kryetarë, të thirëm, se nuk erdhe ta thoje fjallin atje. Për ty është më mirë që nuk erdha. U shredi se që do pishnohë. Nuk është koha për vlavdrasë. Kemi halët tjera të ashti. Zakonit e maleve nuk njohin as ti në asorë. Njohin? Kur armiku të shkel vatanin. Dje kishim italianin. Sot kemi gjermanin. Bile dita ditës mund vijë edhe në katunin tonë. Pra ne ku veni maleve vendosi. Për deri sat kemi armiku në vatanin. Gjakmarjet nga tresat në lohen të gjitha. Kushova këtë drejtë? Po të e di o bajraktarë se këtë drejtë shqiptari ka trashikuar brez pas brezi. Sa her ka qenë rëzik Shqipria, e është bashkuar pa dalin feje, krahine ideje në luft kundër armikut. Nga që ma te përsët, kur ka kush në i hapësën? Po mërë po, kur ka kush në i hapësën? Ka kush në aprinë?
Partizan të lëzuan kështu? Po ty nga të kemi, Armik? Unë mik i kësaj shtëpije jam. Në Sasho, unë qenë ke mate e presë mik, se nuk lëshoj ka rralë në kuvend. Disa herë nga smove keq, dhe nuk të përgjegja. Me gjithëse në një rast tjetër pa shabukën, dhe ta kisha prejrë gjumën. Me drejtën e kryetarit? Po, me drejtën e kryetarit. Jeri shkurt. Mire ka baba se po të durojmë pak si tepër. Dhe gjoni atër. Këshidhi antifashisti katunit, që është i vetëmi pushtet këtu. Po, që është i vetëmi pushtet këtu. Kërkon prej te e të baraktarë. Ti shpërndash me një herë tërim atu, dhe këta të bashkohen me popullin, dhe së bashkut me partizant të luftojnë kundër Gjermanit. Të mos e pengosh popullin të nimoj partizant, me njerëz, me armë, me ushqime dhe gjithë shka duhet për luftën. Këj tjetër? Po, kemi edhe detyra tjera. Nimoj me drithë familjet e varfra, dhe kur të vijë koha mjadhje dhe me farë. Për këto ka marë. Pas të gjë përgjigjën e bajraktarit. Vem të mos mutesh, bajraktar. Kleç në e sonde me trima tu. Fash një gjë për gjigjen time. Merë. Po të një gjëj. Në hyrin e bajraktarit kjo fullë dhe mën të ashtë bëtë bret. Hyqimeti më ka njëvë gjithë mund. Hyqimete të huaj atë herë dhe të ashti. Ruaj u zabitit ujit edhe zjarit ka thani më të shmi. Hyqimeti është gjithë mund hyqimet. Edhe ti për një farë hyqimeti po fletë këto. Të male kanë përbaluar ujnë, zjarin, zabitin. Nuk janë bindur kur atyre. Urse ti po lëtë me të tria. Arron që kuveni që të zhjollit ty, nuk ashtë që të katunë. Lagja a gjoheve nuk mori pjesën të. Edhe lagja tira shumita, bidhen mu. Qita kanë frigën këte besej, bajraktar. Po që të bindhen, jo. Po zë qërfaja. Babaj nuse se amës, kur mori vesh se këtë qosja i prengës, kishte vundor me i vajzën e ti, unis me djek men me gjithrëm. E takova rrugës dhe i fola. I fola për vendimet e kuvendit. Va ju bin. Ju bin këshillit nacional shqirimtarër, bajraktarë. Dhe e ti e din fort mirë se kur i binit familja zeqirit, në gjokaj nuk i del kush fara. Pas ka që u kryo dhe i mistre. Me veqin dhe kësolla me gjithë grijë. Mos mune! E në gjove, bajraktar. Nuk i ra mohit grigjësime. E për a këshidhin tuj të ta zhgatëroj. Të ta që sfarë. Kjo është vendimi i pari, bajraktar. I dyti është kjo. Njera i që strehën shpi pasi zanë makare një nërë. Se të ti djek me gjithërëm. E treta, bajraktar. E treta, bajraktar, kadria dhe të mënohet përsa i të kryetare i këshidhit. Do të pleqërojë me trimat e ti edhe të të qojë fjallë. Bajraktari i binët popullet se pra me është bajraktar. Në dashtë popullet e ndjekë pas kudo, por në dashtë shumica e ma e jo pakisha. E, si thua ka dre bajraktari? Shëtë këmër, ba. Ti ti binësh këshillit. Qënë në rosim mikë harape po supërzim këtë punë, se për këtë natë që është sëndë. Nuk i lanë horat e katunit në urtë, tavë me mu, si akë puskry që i zogët pusë. Pale! Po ti moj e vedi në baraktar, ty miku po të fletë me të butë, po ti s'ke nevojt në zeshë se e në shkinë tënde. Pas taj urti kur nuk mutet prej trimëri, se jo prej tutet. A e kam miro baca i gjetajve? Mire ke, o masha bej lerëve të Shkodrës. A ti e harapje. A ma pas ke dëgjuar zërina? Po mërë. I lakë ka shku nami. Bile dhe në Gjermanit a din emrin. Po pse pas ke marë zahmet me dalë deri këtu nërë ne? Po mjekërën mërë, pse ke i rru? Gjina, nuk ka lezet hoqë që fa mjekërën. Për jashtë ta nga huva i. Lëshë i rusëve nuk bëhet kur bajraktari i Maltis. Tu thuj atyre që kanë qukëtu. Po ku janë këtë rusër, bajraktar, mi tifto dhe më prinjë që t'i qesim prej vatanit. Shporu! Mirë. Po shkoj.
prit. Po për gjigjen, për vajzen, qëfar du të më thush? Ate qëfar kisha thash në kuvend? Prit për shlu i thash! More ti, a e keme në mirë se kujdon me aftë i fjallet? Komar, e ka menuar shumë mirë. Vajzen që e duas i sytë e balit, nuk ja jap të gjeri Gjermanve, një armiku si ti. A që e kemë pol, nërvish! U dhe të ushte një brez. Menohu mirë o bajraktar për sa të thash, janë vendimet e kuvendit popullit. Mos e rëno vetën më shumë. Kam thonë 100 herë mos e mbirë nga brenzit shkretën se po e mëzore duke shkretë. Po ti nuk më lesë, ti ishte për mua, shtrisha për tokë. Sepse vonove, a i vënë. Zora nuk qarë po, eh? Ta mërmen njëse dikush duhet fjasë. Po ti qënë bjërë qënë që zgën laqin e vajgarat, pse frune të komune? Dërvishin më fa bërëktar, dërvishin. Po po, mi thashë. E pse ja pohove punin e baktive kur i theshe duhet bje dhe nusën me tokë? Ja përë! Po pse ke friko, bajraktar? Vetëm një flumë doj! Malin mua ti! Bëhe mua ka qak, nuk të leqë ndirë! E mshdëvonë, o hajvanë, mshdëvonë tani! O, gjumë sharë për i pas të kjo, bajraktar! Si e të roke pashë, sotin! Ti ke fajë ti për gjitha korpë! E pse i ka mu në klyshi i bajraktarit? Po se i madhë një gjëmë ty për gjithë shka? Më bën mirë që më dëgjonë! Po ti are shitë? Si e qepe gojnë e nuk e thas një fjallë? Në lash rallët dy o harafi i shkodrës. Ma ne mund nuk mu drejtu kërkush. E ke frik, basen? Frik? Jo, mërë zëtni. Po pëse s'fol atëherë? Se nuk i bje fjallë në tokë që e besa. E dhe gjënë rëshiti në kadri. A i thot se baca flet me mem. Dhe gjoktuar të imiku i bajraktarit. Nuk lypa prej të jetë, asme nësë këshil. E disa herë që i përzi eshtë muhabet e nuk falen të kërkan me fol. Nuk të nërhyna jo se nuk jam i zoti. Por jam në shvit huj e rujt avenin që më takon e të vend që ti nuk po di me rujt. A dhe gjënë rëshiti në kadri. Kush doj që voj me te, me që të të penove. Os mu kërcë nëmër e bajraktar, se nuk thash se shkoj mas ti. Jo se ta kam frikën. Por se jam su me es me kanua me burni. E ti din se i vorfen kam qene, i vorfen jam, për buken e turpit nuk e kam hangër kur. Unë t'folla vetëm për ato që të gjova ku. U dal me dal, me të fjallë. Mi ku ju t'po më nga cmonë. Unë thash vetëm e një mintem. Dhe bën mirë që e thua të që mendon. Po kështu veprojnë burrat. Si frej zjarit o harap se që e besat për vlej. Besoj se me trimat e tu marove puno ka dri. Po mërë po. Po mërë se u bëvone dhe kemi do rrug me ba. Natën e mirë, baraktar. Shkoni gjithë. Natën e mirë. Natën e mirë. Dërvishi me qosën do t'na duen. Qëndroni ju. Natën e mirë. Dhe gjë këtu ka dëri bajraktari. Bakti që i moret bacës, që janë i nesër në graja tje ku i keni marë. Kur për gjallë? Bile edhe s'shapin që i keni prezë e vëndsojni me s'shapin të ujtë komonës. Ato pare që i lasht të teti vlenë sa për 10 tufa baktish. Po marja? Po fësyre ime grëvishur. Dhe ti ka dëri bajraktare i lypt falur basës duke i thënë që kjo grabiti u bënë shëj zemrimi nga thrimat e tu me që ju këthy shëj dërvishit. Pra bajraktarit nuk i ka hije që të bëhet braks. Kjo ka tonin dhe ta qëtësoj dhe thrimat e tu dhe të bëjnë beper bururin të ande. Nuk e ka keq. Ashtu dhe të vetëroj.
do të na qeshin bota, do të thonë se kemi frikë. Për kundërazi do të thonë se është burr me mend. Po unë, ku shkoj unë se? E unë që ngjelem i turpruar mjet jetëve. Kjo është e vërtetë. Turpi duhet larë. Atë vetëm pushka e larë. A, mëllë, bajraktarë, mëllën mu. Ta vrasin bazën me gjithë vajzë. Po pse me vrasin, nuk është me mirë që ta gëzosh të gjallë. Pas një javë, Gjermanet vinë në fshat. Fshati ka vendosë që t'i presë me pushkë. Kurse unë mendoj se malësoret me pashkojnë e dasëm se sa në luftë. Si e ke mendjen, Hara? Bëjmë dasëm. Bob! Po. Të bëjmë dasëm. Koqi vazhden. E qujnë vetën partizan. E, po fmit duen t'i gjajnë trimave. Haj, shkoni, shkoni flenë i pasi. Hik, ma, vinë. Bile, djelë. Shno shemi. Po shpamin, shpirti në gjyshe, si ma lë. Amin. Si ko kramo. E kanë graduar korjerë? Ja, kë korjerë. Ashtaj, mëj. Që që në mërdaj me të duhës partizane, të të fërë. Të të fërë. Sa mirë ka fëllë komandanti komisari për shkame. O, e pas gjithja ta. Po tjerë. Prej tjerë. Se më duhën e fërëm në hepëne. Hajtë duhë ti, si dhe tjerë. Qa? Jefë. Rovën e para kalun me faqen farë. Nisha. Këto ditë unë rëshën me një grupë gjermanësh. Duke se ishte fararoja. Fararoja. Ashta ja m Se nesën më neshen presri me i grup tjetër atje poshte gryka adrinit, se dhe i zbrapsen. Moj nuk ka kalon Gjermani, edhe barkat e gomës nuk u pinu ujë. Po që duhen gryka soda? Ta shti që e kanë punën pisku duhen shumë, rrugën e makinë sa nëj nga fuka ja kanë prej partizan. Përsh, s'ka burë si kalon anëj. Mirë, po Gjermani ti duhet po atjetër një rrugë, dhe rrugë ja kanë zonë gjitha partizan. Moj, edhe atje në Gjermani e kanë punën keqë. Valla trima pas kanë qenë të partizan. Si trima shrit kjo tokë, mëj fisnike. Kemi partit fort, kemi prisur. Kush është prisi t'yre? Po prisi jonë, t'uj, mëj. Edhe prisi jonë. Unë nuk di si t'a thënë, po. Shif partizan të lëgjiko për te. Qoft me jetë e dalë që më faqe bardë nga këtë dja. Mëj me të në balë gjithë mund me faqe të bardë të dalit, po, he? Ka kemë rëshu të kohë të fundit. Shif. Po më thuj, a kam nërëshu për mira për keqë? Gjithë vitet që kemi kalu së bashkët, po ti mlelish, kur nuk e folë si këto ditë që kuvenit zhjoli kryetar këshirin? Je ba maj arsyshen? E po, shirë mëj, po mu arsyja së ka mu arko? Ta shtë dërshën pune, se helë betese. Qofte hajri dita që solu i partizan? E dite, je ba maj mirë. Pra, pas kam qeni keq për ty, pa? Nuk fasha te, atë pasu ti. Aja, përkete, ma thuj, ma thuj, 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 eja Selim, eja, eja Selim. Se kja fashizm, rria popullës. Po që ditësh, e? E pëse që ditë, marë Selim, kjo është për shmetja trimeve të malëzit. Por bërë. Sa tërbohen njerëzit e bajraktari u tërit përshkrujesim kështu. U tërit e tyra, mëre. U duket se po uknojmë talkinën e vdekje. E vetëm se kemi porosi, mos kryen nga presa. Pa kjo përshnetja është hebur. Pas taj vetë bajraktari thotë se dhe me këfashizmi se pas ka përkrahur kurse. A tërë pëse t'i vikesh, apo pëse gjerman e fashista jonë një. Vetëm se nuk duhet kryojmë shërë. Me njerëzit duhet bisedojmë shtruar. Ti binin që pushken t'ja drejtojnë vetëm Gjermani. Mërë për tënë ka të unë e ka marrë vesh trimnin tënë. Qëfar trimnin? Si bre qëfar trimnin? Pa u futën kuz kadrise nuk të bani syni tërë. Ja fejtë gjithat. S'le e gjapa i tënë. E latë miku në shkodrës më thënë ja zgërlache.
Sa dishba, katunit ma në gojë. Reshidi. Reshidi e kishtë fanë copë në gjetaj. Kanë ditë marë se keme zgjallë kryetar ku venë i maleve. Për ty fliste. Aja të natë nuk e foli asë një fjerë. Marë për Reshidi kishtë babe, për qëllon të dërvishim i tyra. Do t'a histe dhaje, do t'a shtrinte për tokë dërvishim. Letë bahit që t'bahit. Ashtu? Po mërë bahit, po. Mirë. Ta shtim t'u i selim si na shkojnë punë. Ej, ha, po punë shkojnë për bukuri, o bahit. Ska pas, kur ma gjallënin për slagjet e katunit sesën. I drizi, ha. Në që në fjallë me colin, sa i dërvishi dënë me në rurojet në gurë t'bahit. E pse? Pa nuk e din pse. Po janë bashku, bre bahit. Janë bashku edhe trimat që kishë qu bajraktari atje dhe kanë babe se dhe t'i vejnë pushke në grytë Gjermani. Ashtu? Njohin vetëm nacional qëshirimtaren edhe i drizin si farë. Milion t'i drizit milion. Tjetër se tjetër. Harapin, që deshtë talonte për në Shkodër, e këthym, si mas fjallë sot. Shumë mirë. Pra na edhe ashtërbua i dervishi. Thotë se dhe të shkoj vetë nesër në gurtë barë dhe mjeri drizit qka për t'a gjithë. Marë pa i marë pleshtë ataj. Ja, ja, nuk duhet ta në ndlesoj më tërvishin. Eshtë bishaj. Pa dhe i drizit, trimat e vetë për të bra bishaj. Sa për e harapin, shumë një që nuk e kemi lënë të largohet. Duhet ta kapim dhe t'ja dorëzojmë gjyqjet partizanit. Sepse ku duket harapi, fill mastidhjen qizmja Gjermanit se dhe mahet, po, po. O, bat. Kam prun pak qumsht për fëmija dhe një qinqë. E pse? Pa të vinë mi që ti nuk e qaj u qetë bre burë. Të falem dhe, Marcelin, po. Ej, ha, katunin nuk e leme ti zëvëncu bakti që të grabiti bajraknon. Mirë, Marcelin. E pra, mu s'kesim nalë. Jemi mi që të mirë atë qia bashkë të ti dojë. Të ta kalej si të mund. Gjeri që batë. E më i dhejë. Bakti, bakti tona e në atjeti o graja vogën. Ashtë edhe një sjap i barët, më thonë. Bakti tona e këthe u bajraktari batë. Heu të të paci, më bërë. Pa nuk po shënohesh. Shënohem? Po po i për? Po rrugës kur po vija, po i fjellë rëshiti. Rëshiti të e? Po, po vjen vetëm. Gjeri baktit në bërë. Mirë, bërë. I këthëu për besë, punë me mënë ka ba, këtë e banë ose një frigacak ose një urë. Po të si mënëm? A thutë mos ketë pas djeni i bajraktari për grabitjen, ta ketë baj dërvishin krydvet. Qoftë njërë. Mirë se vjenë rëshit. Si e basë? Basin. E shënër. Si jo se din? A je rëshit. A je si. Zënë vëndë. Bartrand pasa nga rëkuar bajraktari, o Rashid. Nuk e deshta, më rëbac, po. Rap ma mirë që në ulikështë. Se lunë kam pas qef me bisedo me ty. Po kure mori këtë vëndim? Atë natë sa dole ti? Në mosh në nërë. Kjo është në nërë. E pse? E që ka ma mërmenja mundër me fitu popullë. A ti nuk ja prëtë për kësa punësh, por harapi i Shkodër, sa i... Aha, aty është, po? Po që ju shatë ditë që e solën djelëtu të guri bardhë, ashtë putë në lomë të bajraktarit, e nuk i delë ma kërkuj për faqe. Dhe se kishe për të biseduar me mu, po? Po. Folë është. Folë, folë. Selimin e kemi të këshili. Po mërë, po, ati. Atë natë në shpit ka drisim ke e futë në mënime. Fjallë tua nuk hilën poshtë. Mashtë mërzitë, mërë kjo jetë. Kjo punë. Si punë sejmenit për kadrit. E shofë se dhe gjithë katunin shikon me së të shtremë të pasha buke dhe në thamë se ka drejtë. Nuk mundem ma, more burë.
zemra në në zemrë. Nuk është rënim në të grobë ku janë klyshtet hujë. Zemrë kam... Një pushke kam e lune, vatorin e du një sajsirë. E di... Disa gjona nuk i kuptoj ka që holë sa ju. Por dersa popull i shkon mas jush, e hija bajraktarit po tërhiqet, dërë me thonë se drejt ashtë me ju. Unë sëtë në bali kam. Më provoni, mërë burë njëherë. Më provoni. Po eshtë. Se di i kene të dajtë. A kështë ta ka marrë dhurë. Brejtë reshë. Kina hape zemrën si burrat. Dhe njohim ne. Katumi, marë malësia për burë të ndërshën. Vonë nuk je. Luftosh për vatanin nuk është vonë kur. Po kjo luft është të gjithë dhe oreshit vëz bashku të ta qojnë deri në fond. Soni qatë baj marë burra, se pa shabuke njëm gati që ju shnesë. Atëherë që ju shnesë të shkosh në shpit bajraktarit. A nuk më besonja? Po bashkë pëse të besojmë duhet shkosh atje oreshit. Mën të di pëse? Nëgjë, bajraktari ka grumulluar shumë njerëz ma stetit, po shumice janë trajtën, nga paret, premtimi, zakoni, qindra afer tyre. Folju për luftin, kthejo menjen sa nuk është vojnë. Unë e di se kjo punë është me rrezik, por... Mos më rëbos, mo, nuk është se kam frigjë. Por bajraktari nuk ma ka besën. Atë nasë sa dole ti harapi i shkodrës e detyroj që të më zjerë për jashta. Njërësit e bajraktarit e din mirëte? Aqë ma mirë atëherë, fito përsëri zemën e bajraktarit e rëshit. Si do të merëm i veshtë? Që i fjallon. Rukët ma. A në gjollë i shirë. Falë. Rujë. Ku të shkon menë? Dërë sa ka harapi në shvi, gjithë shka mund në. Kur tjetëri do me të vra mas gardit, nuk e si ruesh e rëshit, po ty të falen merit për këshillin. Shkova pra. Me faqet bardhë rëshit. Selim. Natërin. Unë nga tjetë akryitarë. Tu në gjatë rëshit. Mirë o Selim. Mirë se të vish. Si borët erdi u bashkua me nacional shlerimtare, jalum shalbo. Selim, hebo. Nuk më hiqet nga memja harapi. Po pse? Për deri sa desht iki, haj me siguri e din se kur dhe të mësynë Gjermani. Po besa po. Nisi dhe të pushkatar të guri parë. Shko, apo, shiko. Siguroj me ushqime dhe me bukë, he? Dekja fashizm, liria popullit. Fahijet pas kamare Selim, tamam si partizan në duke. Pa dhe ne këtu partizan jemi, moj vjesh. Pas bash pia si zyra kryetarit komunes. Luft, ofistike, luft. Hajt natën e mirë. Natën e mirë. Po ti trim. A i ban komunista? Komuniston? Po. Nuk e di, po t'i pse më pyet? Njerëzit e bajraktarit kështu po thonë, se je ban komunist. A, atëherë duhet jem, po t'i... Edhe u shërben aty në të kuqve, rusve. Po ku janë maj këta rus? Këta në fjallë të armiqve me, ne i shërbem luftës partizane për shlirimin e Shqipërisë. Ku di unë e shkrejta kështu thotaj? Po më digja mua që farë them maj të tërës. Pa mje dhe unë pse pyet ato ban gazeti? Po ti... Si të duk puna baktive? Pse ne i këthej bajraktari? Nuk e di dhe nuk më pëlqen hiq. Am kështru? Po, po, gati. Thank you.
Diçka po njeti ashtu. Qeni nuk leho mirë. A dal njerët shu. Në rënjumë zjarët e ban dritë. Ma mirë, pa dritë. Qëtë njëllë zemra? Se dinë anë, po dal njerë. Se gardë, janë shumë, janë njerëzit e bajraktarit, duket se kam njohë zanin e qosës. Edhe qenin e kanë hen mund që të shku më lagoja. E ka shullin dhe? Pa e ka, i vrat të pjena. Pa qërkoj të ne. Mos o turni, mos o turni, nuk e kanë me ju. Pole, mrap shtoj, zoti shpis. Me grata, me burra, të ka shtisaj, po njës kemi gjatë damen të kur. Si më tuj që ka të baj. Abdan në qardak e të bajda. Ja. Nuk qesin mërë emigrat, se i malkon gjithmalësia. Po dalë! Jo, maj, nuk të dalësh. Ma hamenja se kanë qëllimin t'i kumë tjetër ata. Qëka ndonë, pa? Kam rrëthuar kullën, maj bi. A qërë këtu a vitë? O, hullë e kështë që kanë tjerë penin ata, po. Nëzë gjithë kamilat e shpijat. Jo, maj! Kështu si u themun, leta marim vështë e kemi diktuar. Hajtë ju pasë bazë. Hajtë. Dhe pushkatare që kisha e njësa të guri i parë. Që vën kullën? Në shoj i za? Po, e valë shajnë e parë. Ja ti batë! Më hapë rrugën nuse, po nuk dole unë do të kujtoj se kam frikë. Po kush më nënë për tyja shumë batë? Ti nuk duhet dalë shumë batë. Nuse! Ja. Shieni mëre, pse nuk përgjigjeni? Le të dalin burrat, le të dalë kryetari! Po pse kryetari? Po ju me gratë me qenjë po luftoni. Futu fronda e pushtër! A, ti qenë ke qosja i prengë, se? Pa dilë këtu në shesh se du me të pasi ta kanë qenisë këtyre në gratë. Asë me qëllu nuk dike, të dridhët dora e cumë. Një duaj batës, me dalë. Shkërkom të shnatë në bajraktarë. Dallë, në besë! Mos pas, mos i. Nuk më vretja, po të dojnë të ndrisë atë natë në kullë. Ja ka frigën, popu. Ku je, o bajraktarë? Pse nuk delë në sheshë? Gjithë që nga në zhju. Shje, maj fisniker. Në kam o kadrisi gjithmonë. Edhe në kullën time. Që nga rritë gjithë. Sa për të rëfë pushkën. Ashtu e të lumë. Shtu i të unusë të më. Nuk në duhet si do si unë flasë për veti. Falë. Pse më rëthove kullën? Këtë e va vizitën, kryzorë. Unë ty nuk ta prisha që të sinë. Nuk ta gjujta shpinë dhe nuk ta myta qenin. Erdha vetëm dhe kur hyra pushkën e vajnë gosi mas zakonit. Nërsa unë kam zakonit e mija. Do nuk janë zakonër bajraktarë. Kështu veprojnë cubat dhe jo burat. Në vë ti veprove si cubat në guvend. Fa që kuvendit flasin vetëm burat. Thirën, pëse nuk erdhe ta thoje fjallin atje. Ta shti pjeri shkurt. Unë kam ku? Unë ja. Qërë, ty kishtë të qemi kleve. Qalë të përëtit. Janë rrumë o vaka sërën në gdi kur thruna shenjë. Tashët nuk kam asë gjënë bërqë. Bajraktari nuk e metë ku i bërqë. Tashë i e tinë bërqëtimin. Nge bërqë nusën për djali. Ate do të ma japi shëndë. Krushit po presin të gjithë e bushë. Nërë i paret, bajraktare. E bisedojmë nesër këtë punë.
Do të shkoj, por me nuse. Fash, mëri pare. Nesër do të vi unë ku. Paret janë të nuses. Nusja është imja. Kam sjell kalin e barë. Po ta butim? Jo. Vetem kalin. E kam bëhe sot, mos e përdor të tabut. Gjigja është e rej, do të na pjell, djel. Vajza ime nuk do t'lin kur për ju. Meri paret, po t'fem. Meri, bajraktar. Janë tuat për gjubletën e rej. Meri, vajza ta la përgjigjen, qka pres? E nuk mullar të vajzën bilet veshur, as t'lin të li gjau për kësaj gullën. Ti si duke nuk një kemi. O mua mjeho, bajraktar. Po fmit e mi, ajnje. E keni të shkru me në bol, partizan, komunista. Qekë balësia për e ti një. E pra, duhet a di se kur ta bëjnë ben partizan të etiketë numruara. Nuk ja o kam frigen. Duhet nga keshor, bajraktar, në qovë se i ke dy fije mëmë. Ne nuk i falim as armist as kriminellët. Unë të erdhen kullet këshilova për të fundit herë. Ta është i po të thëmë merë njerëzit tu dhe ljargohu nga katuni. Anga dalë, marmë, anga dalë, jam unë që i vendos këtu. Bajraktar i metet bajraktar. Bani gati nusër, po presin. Do të prisni gjatë. Unë kam ko. Ti nuk që nërën shumë. Aqë sa të më lidhe të gjithë katuni dhe ta diftojnë vendin. Jo, kritari, këshilë dhe kam e nëmë dhe këte. Nuk u la ko të vinë nëmë. Kullë si kam vunë dinamiti. Jo, atë pëllot me dinamit. Po të rëmë. Me mohu mirë, bajraktar, se do të pëmohesh. Të vrasë kjo natë. Kula do t'hilët njerë me të gjithë. Gjena. Gjena për fëmi. Nusja ramës me fëmi duhet metët jashtë. As kush nuk deligjohë. Do të këmëshën dë nyshen ka fazin tim në zonë. Pa presë, folë kryjtari i të fuqve. Moshtë më zonër, bajraktar. Moshtë. Përgatit u gjithë. Bash! Kështu si thëmë unë. Hajde, hyni me në të shtimë. Kështu shtipa. Po vi o suba! Po si ta nisim kështu? Si bijen tonë. Mosë të gjithë. Pasha, pasha, gjithë. Hajde, pasha, pasha. Hajde. Nuk presimo! Për herën, po ata i gjetajve. Me gjithrimat e tua, kryetar i këshilët kuq. Ajde, moj njuse. Bje nëmës, që në rëfort. Haloni! Hiqin që! E shalë nuk deli nga kjo kullë sonde. Si kështo, kërytari këshirit kuqve. Dhe nëse mu djek me në gjithroba. Mosaro se ketë mi! Gjënimi dhe flaka le t'i dalë, vatë. Nuk ka gjo, bajraktar. Po dijhemi me gjithë mi, po dijhë dhe ti me nejë. Po kërru njëmë! Julian se pashaket nëtë, ju qarta! Fat? Po! Po shkin kanun? Për cilin kanun vletim marë, për ata që e shkele i pari. Po përse të vriti me përgjithë zakoneve, që të bi dushmanit në nëjë këtë malet bukura. Jarë pa e raktari, jo kështu nuk do të nëllë kur. Dashti, din frëngji! Din frëngji dhe je purdhën, plargohet rëthimi dhe t'hiqet dinamiti. Dil, po thëmë!
me shove të të fras. Largoni fritat! Largoni fritat! Iqni dinamitin! Tullim të kura he gjartën. Ashti shko. Shtuku nga katune. Prit, bajraktar. Merri. Bëj trit me ta. Se vjen Selim. Hajde, bëjëm. Ku është basë? Nuk ka ardha la, për ti ullu se për t'pjek i kafe. Nuk kam kohë o bjesh, po ku është basë? Po qka nuk? Po, me basën dhe është ta kohën. Më thanë është këthy nga gjokaj. Po, a i erdi e doli fil. Ku shkoj? Se shtegu i live. Prej së shpanin, shpirti dhe gjyshes. Korjerin e partizanve he burë. Mos bre. Mos bre, po pse latë shkoj? Pa kishte burë që ta nalonte. Ha, po qke, Selim? Ti diçka për më shetë? Azjaja. Po, po. Shohën ty je qartë në fyrë. Folë, Selim. Azjaja? Ullu, ullu. Ullu, Selim. Heu. Si? Po, Gjigja, ku është? Në tërkatun, me nusen, po më ledhin buk shtëpi për shtëpi. Po, tani po arre, duhet ishin këthy. Po, shkebre, se një mështu. A por, pse jam gru, nuk flitet me mu pun burash? Po, shkoj të dal para, pra. Ullu, më sa një zi, po, të pjekë dhe kafe. Piqe bjesh. Piqe të zez. Zezën, dhe? Pra, i paska në ullë diçka kësa i shtëpi? Luft, ofisnik. Luft. Ka që të nëzirë goja, Selim? Ka që nëzirë zërë. Banë i fort, pra. E kur të pish kafe në folë? Nuse zëzëra jam unë vëndëm. Kemi mishë në shpi, për shmesu. O, Selim. Ku ashtë Gjigja? Me durë të lillona, me gjoblet shkyme, o kopë. Po kur, ku? Sa dolem projtë. Luftu, po së mojtëm, sa ta ishin shumë. Jo, bre. Ajo, shkom roju. Shko që të roju. Që të somur? Kur sa të po shetisin, katon, katon. Me ftyrë të kësime nga vitët e kalit, me lodën! Do të nga paguinë, nëse. Gjitha do të nga i paguinë. O, Selim, po kurbanin e morën, mjaft. Mjaft. O, thank you.
Birum Selim. S'ke nevoj ma për fjallë. Barë e randë. Si heshte, a se mund. Eh, më i bjerë. Po ti nuk din as janë. Qëfar do që t'kesh? Mos falë. Se ke arsit. Ha u lollet, Rim? Jo, maj, nuk u lolla. Nuk duhet lollet. Për të mirë ma sodit, baca i gjetaj. Lumë koja. Paske mërvesht. Për këte erva u bëc. Atje dërgova njërës. I pash. Arritën vonë. Luftës. Luftë. Por e kishte lave. Për ke e kini fjallën? Jo, jo, muhabet për bëc. Kjo nuk e di. Nuk mujta, të soli puna është. Ku janë nusja dhe vajza? Nusja në vëmë dë vetë, pati puna është. Shko thire. Masit pi shkafen. Jo, ma jo. Shko thire të ashti. Jo, jo. Ma mirë ma shkafen. Prit, nanë. Prit se atë që jonë. Por në kafe në i zotë i shpisë. Lëmë dëra më i bje të rimash. Nuse të rimash, o bas. Për në amë të rimash, më i nuse. Po djali jem s'ka bala i të rimni, o bas. E kërëvë sot. E kërëvë sot një të rimrit malë e fort, më i nuse. Në qofë se më lejohet. A mund të di se qëfar të rimjet ishte aja? E mori plumin lukë gjoksi. O, shpem. A ty ku e marrin të rimat grua? I dollën të rikë kohjeri partizan. Shpem. Mi pitot. Gjaku, gjaku. E lau vetën, e lau vetën si burat. Po, po, ishtë rini për tokë, dy klysht bajraktarit. Pas, pas, a e pas. He? Jo kesh për një fmi. Kështu vdesin të rimat, si shkandi gjetën. Thank you.
No. Në gjithën një letër. Po, Selim, na këmë shka. Këtë letër shpen një paska qenë të ta prunë ty o bat. Mos bë. Nga komanda partizan. Kryetarit këshilit nacional të shlirimtares. Bat, me gjitha forcat që keni, ti dzeni pritën Gjermanve të guri i barë. Ndërsa bajraktarit, që është caktu të hapë rrugë atje, ta izoloni, po veproj ta zgjësoni. Po se shiko filxhanin, po pije kafen, ngrof. Nize, bani në erë vëmikut. Merë në lahutën e bjeri se kemi dasëm shpi. Përse? Gjigja shkoj luse. Qfar shqet shumë? A shpime në prit. Baraktari? Pa shqet pisin, katun, katun si bajtët e përdala, me lodër. Nuk po hënlojnë me shpine, baraktari. Të me rërëtin. Mos! Kjo korici nuk durohet. Kryetari popullit. Ti erë ngrohtë, Marsis. Ti shoj ban diçka e mira unë. Hakun do t'ja marrë djalit. Lene djalit do. Djali e ka plumin gjatë. Ti më në përvajzë. Për mlilë e vetën brebuë. Dhe në gjofë se je basa i gjetajve. Shkove një plakën shpijës për aktari. Dhe mësil vajzën konak. Të gjallat vdekun. Mosë, pisnik. Mos falashtu. Gjermani po i njitet gurit barë. A ti duhet t'i bi. Koha nuk pret qovës. Qovës. E të drejtës. Koha nuk pret. Qen ka fështirë t'i e shkrytari popojt. Selim. Urnam. Veprojt me njerë si mas urnit komandës partizane. I lajmëro fëmit në ezin sjarët një shto sukë dhe kodër. Kurse ju gratë mërën me të dhe. Me shvendin, të mos vëroset parë partizant. Po vinë shumë burra a gratë unë t'i bojnë gjamë. Jona, Jona. As lot as gjamë nuk ka për të rimat. E një të presim dëshmorin partizan ashtu si i ka hije. Për cilin do të knojnë gjithmon lahutat. Shpëm bjerë gjaku ku t'ka ra. Do të bjerë shiu e s'ka me la. Do të bjerë djeli e s'ka me la. Pas ka ardhë inglezi, po të pëmësja lajvet mira o bajraktar?
Inglizi duhet të rujtur sa i ka ardhë për të mirën tonë. Thonë sa është i shëshnum me një partizan. Mare, lere se që thonë ata se i diun më mirë se ti këtë punë. Ti duhet më takosh fat tjetër me te. Po ti me ke drejtë një. Këtë në ju shërben Gjermanëve. A me imbron Inglizin me ke e morti? Me gjithë, vetëm me komunistët nuk jam. Tani me thua i si shkuat. Po është e ti si nusën lëgjën lëgjës. Me lodër e me krisë ma pushke. Fërë bukuri. Po të zgjasim kështu. Ja kam frigen Mileti. Nuk nashet me sytë mirë. Mileti e pëlqen marrjen e nusës se ishte jona, por... Për bukuri, Kadri, për bukuri, letë bëjë se hirë popullë e gjernesë në mëngjes, pastaj e ka rrallë në Gjermani. Ro, Gjermani... Në mëngjes, dërvishi vjen këtu i ngjitët gurit të bardhe, sa vetë e se ka basa atje? Ja, dhe... Bukuri, thonë se dhe tanët janë bërë me ta për të përit me pushë Gjermanin. Qenë, mosë tako shënda. Po pse tako është i dërvishi vjen këtu bjen nusën dhe atyre u bjen pas shpine. Pra Gjermanin jene nënë, dërvishi nënë në tjetër. Pasha zotin i qikon hulta. Pas ta e kanë radhen partizanit buzë dërinit, do gjimën mes dy zjarësh. Ja, ja. Por ne ama nuk përzijemi. Ne shojmë vetëm punën tonë, zakonin dherin. Qesim pushë vetëm për këtë gjera. Mileti nuk mund të na akuzoj. Dhe ti bajraktar mërtokët e baktit e traktarëve të pasi ti djegi shkuat dhe bajraku ju të forcohet. Sparin batër, ta vras me dorën time. Prap ti me dorën të ande, pa pse gjenim? Po Gjermani këzohet shumë kur i vjen dorë një komunist. Ashtë me te për një kryetar këshidhi. Zakoni thot... Disa zakone duhet i shojsh me hollo kateri, përse kërkon të bësh rrët basen. Ti dalë kën e ti të përmendësh për të keq. Kurse Gjermani e mërë me vete e kur ti te këtë qërën rrugës. Mua m'pijet një kafe. Iq një kafe. Shkojmë dhomë. Mirë, kur t'vini, dëgjojmë dhe dalim. Kë njëri si kur ka helm dhe në gjakus. Pa një gjutë për burra. Nuk kam halin e timur, po pa kam halin tim. Helm në tit. O futëm o vëndin këtë valet nëtë. Ebe, se del pa mune. Ti kanë me u gjitha shtigjet. O na viga dhe Gjermani. E i nuk ka pun me ne, orë gjok. U shu tha mara se nuk ka pun me ne. Du një tjeta ju i burë. Njërë se dhe rëshit. E u që nga kanë pa sytë sonde. Po shetisin shkretën vajzën e për gjitha lagjit, mara. Jo, ju mërë të pjesën këtë grabitit në dyrë, e? E për deri sa shkojmë me zbarakarit, që kanë bëjnë tjetër o rëshit? Jo, mare. Në qofë se bajraktuar i lëtë mëndsh. Në qofë se trahtër. A i Gjermanit po i shërben. Lezri ton po vret. Të seza po shërton. E le themi se Gjermanit s'pas ka pun me ne. Po këtu qka dënej, që asë gjumën e asë gjakun ton nuk e ka. E ne i lëshojmë rrugë që të vrasin partizan. Po më thoni more burra që falë kësia shkemi po asë frejtë vini. Hëtë flisni. Ma në rëshit ma së folë me ka zërët le asët në gjënej. Vjen turp more që kemi qenë qorra me synë balë me mend kokë. Ale ne më në vinë tërë për shka të bëjmë. Shka të bëjmë? A dhe fëllë. A i që ka pushka në kanë nuk pëjtë shka me bëjmë? A rëti në kanë kërë rëshit. A po se për rektorit ka më ato apërë në një më atë vezit. Dhe që i talumë shë. Turp, mërë burra, turp! E gjithë malësia i ka sytë të këpartizan, se për batonin luftojt për shka bukën. E disi i themun kësaj, rëshit. Shka në gjoj me vesh, i lumi unë, e shka shoh me syja. I mjeri unë, mërë. Qashtë, mërë? Po sjellin nusin. A po sjellin, e? Hajde mërë të noni. Noni e kërceni se pas kësaj nuse do të prisni edhe një nuse tjetër të guri bardhë. Hajde mërë kërceni dhe! Reshit, fërë të fiu të bona zonë. Gjamen banjat hujit në qovë shburti, jo vlautan. Para e nusja, bajraktar. Gjumë goja. Se nuk më qovë dhe fjallë mërë burë, pëse më dave nga trimat tu. Nuk prisht e koha, po ti mirë që erdhe. Thonë se Reshitit ka me gjithmonë pra nuk adri. Po, po. Unë mendoj që kur të kapim bacen, në qovë se Gjermani nuk do të mëjë durët me te themë. Ti bëjmë në Reshiti që ti japë një diplomba. E si thua Reshit? Falem nërit shumë, hara. Se me të thonë drejten ka që më ka marrë mali me shtinë mi shtë ke sa me një qeder të ka. E si të lumë shumë. Bukuri, gjënët e të hanë durët për asë gjë. Reshit, po ta la ty këtë nërë të asje dhe shnusën këtu. Shumë nërë për më banë marë barakarë. Si dhe rinusët! Nga tjetë a ju i burra! Sërë dhe nërë barakarë! Ljumë goja! A rinusëa barakarë! Goja, shosët!
Pas ka bo kjo vajz që i keni mu thesh në vend të duvakur. Prej ka vjen t'i ërëshit? Nuk fola me ty, mërë. Fola me bajraktarit. Paj ku shërën gjumë me partizant. Shkaj duhet dërvishit një nuse të urpnuma, nuk pat pluma? Pa mirë nuk i tako në rëshitit fus hund atë kus duhet. Edhe u dash ka dvijet fus hund në pun tona një shtreman për e shkodrët, e? Rëshit alungësha. Do të bisedojmë bashkë më avon. Dumë ke, bajraktar. Bajraktar! Bajraktar! Dhe qdo kodrë janë nezur zjarë. Nisu! Shënja mirë! Do li fjala harohë i shkodrës. Mileti para për shmet. Mua nuk më bëqenë këto zjarën, po shkaj meren. Po dhe qiko nusë njërë. Kemi ko. Maroni pun shpet dhe nisi trimat e tu të guri i bardë për t'i hapë shtegun Gjermanve. Po shpet ama. Sonde? Sonde. Gjermanve? Sigur i nusë. Hyri zoga e kuqen, ka pas më në punë orë bapë. Në të këndoj sonde për ty të rrisë. Shkullonje! Hyri rëzëve! Dhe i kje fasizmi sa dri barektari me klyshtë të du. Bushtër! Se nuk qëllonoj poshtër. Të dri dhe dora? Qëllosh mi gra të dri dhe dora. Se cubat nuk din qëllojnë balë për balë. Ja kumke. Qëllo! Qëllo pra! Kështu për bajraktar! Si kështu, bajraktar! U shumë i bushtër. Të lumë pushka, bajraktar. Si gjithmonë. Mbas shpine. E një otrima. Për faqen të ujtë zez. E ty të lumë pushka. Turfa, bajraktar. Kjo s'ka në kur në malet tona. Nuk shtihet vigrat. Në dhe gojë në shika punën të anë. Po ti, qëpret? O mëllë, bajraktar, mëllën mu. Jo ti, haj. Tani ta të regojëm dy shtrike keqe. Et! Ashtu, djeri! Gjunjësha! Kur? Qëllon gjokë sa po dri dhe dora? Jonë kom, por në gjunjë si lavirat do të vraspile me lodra. Përse pushuan lodrat? Let bijen ato! Në gjunjë! Ashtu e talunjësha! Baca! Pas ke orë një dasën, në ke e thijës. Erdhe si krushkë. Erdhas mardien tim, si dënë me marë këtë vajzë. Ajo ka hy një herë në këtë kulë, mas i ka shëtit katun katun me thesë në kokë. Nuk t'kam korit, Bac. Edi, folo kryetarit kuqve, si dën me mor vajzen si lavirë. Si bijen ti me thrimresh. Qau t'faz, Bac. Ne jemi kafsh, mare burrash. Mare ti rinë kodi? Po ti, shperet. Ti kurri gjonë! Gjani! Gjani! Ive faqen malsiso kadri bajraktari! Vëj tani! Mos të vizi! Tani është i rrethuar. Ju lumë të rëtërima. Vepruat me mend. Jemi shqiptar o pas. Shqiptar o pas, Vasa. Shqiptar. Kam thanër bajraktar mos nëjtë zeshtigjet. Nuk të muna unë për populli. Aja është i pathyshen. Njërë kush e harën këte. Merëni. O, kuat! Kuat! E kap me harapi! Ullum mirë! Filloj bas të guri i barë. Po! Eshtë
Selimi me trimat atje. Ta shtit do t'i shkojmë nim. Po ju? Po steje do kryetar. Na të nash rejnë pare në kryetar. Dhe duha të pare, dhe duha të pare në basë. Jo lumë. Ratë dheu do t'ja u di për mërë. Gjermanim senior burra. Ta presim armikun ashtu si e kanë prit gjithmonë këto male. Si që po e presin trimat partizan. Me pushkor burra. Me pushkor burra. Dekja fashizmi. Liria popullit.